Këta 24 hektar tokë për rreth manastirit të Deçanit, tashmë janë regjistruar si pronë objektit fetar serb. E luftën ligjore për këtë tokë, ky manastir e ka bërë që nga vitet e pas luftës. Manastiri i Deçanit, kur jemi ne aktualisht, pra që nga vitet e pas luftës 1998-1999, ka kërkuar vazhdimisht marrjen në pronësi të 24 hektarve. E një ditë pasi mirëpriti e regjistrimin e kësaj toke si pronë të manastirit, emisari amerikan Gabriel Escobar erdhi vetë për të vizituar këtë vend. Bashkë me të, ishte edhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier. Në derën kryesore të këti objekti fetar i priti Sava Janjic. Pavarësisht që takimi zgjati mbi një orë gjysmë, kur dolën jashtë nuk u deklaruan për media. Me gjitha të, atmosfera ishte mjaftë mirë. E gjatë sejntës brenda kësaj hapsire të manastirit të Deçanit, ishte edhe ekipi të VNJ. Mirë po Janjic nuk pranoi të deklarohet në lidhje me vendimin. Kundër regjistrimit të kësaj prone në emër të manastirit është Adem Lushaj. A i thotë se kjo tokë i është dhënë sërbëve dhe jo kishës. Nëse hynin e paqen e manastirit të Deçanit, e shefni shumë mirë aty se shkruan Serbia, do të manastirit të Deçanit, Serbia, Kosova i Metohija. Do të kjo është shembulli më i mirë se të rëndësim e çfarë pozicioni apo çfarë statusi ka manastirit të Deçanit. Për Lushajn, janë më shumë se sa 24 hektarë. Tu është më shef prona e ndërmarjeve 16 dëntori, o më shef prona e ndërmarjes Gjeravica, si kurse që me vendimin apo me ligjin për zonët e veçanta që në fund në karantin, po thejmë më shumë se 800 hektarë. Në këto toka dikur kishte edhe hotele. Kjo tokë që është për rreth manastirit të Deçanit, më herët ka qenë pronë e dy ndërmarjeve Iliria dhe Apiko, e para hotel dhe e dyta fabrik mjalti. Aktualisht, hoteli Iliria është i dëmtuar dhe jashtë funksionit.